Së prisnim si Dorela, shoqja ime. Si kalua? Mirë, faleminderit, si jeti? Mirë, faleminderit. Më bë shumë qefi që dolëm, që pranove të vije, që u takua me njëri tjetrin. Edhe mua më bë shumë qefi, në fakt për ju të dy. Shoti. Kuptin ka Facebooku pastaj. Po pra. O, nuk. Prandaj, nuk mund ta lëm thjesht me një friend request, një accept, ca biseda aty dhe kaq. Fiksi, fiksi mi im në fakt. Ja, pyet Belën se tot po. Rela, ti pyet edhe mailën në fakt se un jam i sinqertë dhe i themi gjërat dorë. Po fix kështu si ju. Shumë lezet. Rela, po bëu mi se që dal me mua, ai është për mua. Boll për mua vet. Po mi zemra po çliroi, jesu me ngurt, çliroi me fik. Mes motrave kjo. Dhe vë thëja që jam shumë lumtur që po një jemi, po ajde gëzuar. Gëzuar për ti dhe mua, për ju të dy. Faleminderit, shpirtim. Mori kjo. Hëmi me la ku je. Hëmoj ti. Hajdi mi ignorante si kemi njërë që po të presim këtu ku je. Si ka ardhë djali huj, duhet me e pa. Prit se po del Bela aty të të marri. Be, mund me. U i këti unë janë taki me këtë, i këti di. E mirë. Ja se doli Bela ta një po del, prit aty se nga troes ti se si di rrugët mirë. Hajdi fësatare. Sëta dhëmë për të një njërë. Në lasë në rëzishtë të ke. Skota një se nuk merem vesh, nuk i di rrugët për veta unë. Erda, të lutem një minut dhe erda. Skiti se jesë në sotëriaj. Të udim i afërë, se na dëgjoj njerëzit kësu edhe. Kemi më mbaj kësu afërë. Po, mos e vëre me sëmë të drejtën e, se së më pëlqeu asun mënyra si iku, atë e kam motrën time, po së më pëlqeu fare në fakt mënyra si u sol. I ka ta vida mangut, më thonë mua gjithmonë, së Dorela, po nuk e sikon asë një herë vete, në? Turpi zotit edhe të bëhet edhe gjelosik. Më falë, në të shkojtë më e të shoshën dhe bëktheja, po iku. Sa naiv që je, po jo, mëre, jo, nuk s'koja. Ditë justifikim, se i ka drasat mangut edhe plusër është edhe pak gjelozi për mua, po unë se kuptoj, si mund t'je gjelozi për motrën tënde? E po tani, të drejt ka, ka që e mirë sa e ti, si s'do bëhe gjeloza? E, me thëmë të drejtën e dia, në fakt që do më pëlqeje që në fillim se edhe unë të pëlqeva shumë ty, a i kontakti me si edhe... Këti unë jam shumë tip në ndryshe dhe unë mendoj se mund të merem i vezë baskë. Ajo Bela është tipi vëstirë, nuk di asë të flasë, si asë mënyra kam parë në fakt në Facebook të kam parë në ty. Si më ke parë? Mua se e sinqerë që jam! E se kanë sinceriteti është në bitë gjitha, edhe me thënë të drejtë unë të qati Belës të pashë, pasha të bisedën të uaj se kështë të ndën hapur në cëllëndarë edhe motore kam e dua më shumë se vetë nja për këto dysi për të them, po nuk më pëlqeu fare, të një djali regullt, fiksi, fiksi mirë. Paske fiksim, do me, kush është këpë? Mos e njoj. E nje, nje, ti! Si, si? Ti, pra, se kuptan, ti! Ne, unë fiksim se... Ke partja... Ka të erdi. Po, pas për atë qa atje dhe me thënë të drejtën, je një djallë shumë sjellëshëm, i mirë, i edukuar, komunikues edhe unë jam fiksi ti. Kështu që mirë bëre që e pe nga Facebooku atë edhe... Se Facebooku të gënjen sotë, e petje si ishte realitet. Unë motor e kam, po i kam thënë që ca gjyre duhet i regulojt, të mbaj vetën, të marin shëmbullë. Trajtojmë shumë mirë, kështu që... Unë përënda i rëda të takoj, se e di që dialogjet në internet edhe të nga trojnë. E vërtet shumë, e thënë të ditën edhe mirë ke bërë, se sot sa nuk sohim, po... Këtë një unë të një që të them, më pëlqeve shumë në fakt, edhe jam shumë emocionuar, nuk po di fare që të them. Ska që se them unë? Unë mendoj se... Edhe mua mu bërë fiksim ti. Po të di, pra të di, ta një si do e lëmë. Po si, do t'ja themi Belës.
Ua, po ca bele do i themi, bile të uren o djallë, të uren thjesht nuk dinte si ta thonte, edhe i ku kësu mulda mua se e ditë se unë jam me zona kësaj punës edhe thot e sjell në regull situatën. Po, vërtet, të lutem mos e këtë skupto, se ajo smotra ime dhe unë nuk jam, sidomos unë, nuk jam as bispërdredhur, unë jam shumë cilëtër, shumë sinqert, e hapur, jam ma të mendimin që thua ti një hersif bëj një qindë pastaj, se ajo spreja ca, se ajo spreja. Jo, jo, edhe unë ashtu jam. Unë... Direkt të paponimi bëj për një tjetim! Tani... Durina, sa të bën mon? O kota, po Toni ishte shumë i secuar, u prek shumë edhe unë më ndova që ta e secoj. Po e që të zonti! Bravo, Sidorella! O, Brilla! O, Brilla! O, Brilla! Fuck!